Kryeministri Berisha i ftuar në emisionin Çimpeka Live ku komentoi zhvillimet e fundit në vend duke u referuar rezolutës së Parlamentit Evropian dhe raportit të Komisionit të Venecias, Berisha u shpreh se Rama duhet t'i jap dorëheqjen. Sa i përket opozitës, Berisha u shpreh se në 2021-shin Basha do të jetë kryeministri i vendit. Zhbllokohet ngërçi për zgjedhjen e kreut të ri të KLSH-s, sot Komisioni i Ekonomisë ka miratuar kandidaturën e Arben Shehut të propozuar nga presidenti Ilir Meta pa kohë më parë. Shehu ishte propozimi 4 i presidentit për këtë post. 52 raste të reja me COVID-19 janë regjistruar në 24 orët e fundit, ndërsa 36 persona janë shëruar. Nga fillimi i pandemisë rezultojnë 2047 të infektuar, ndërsa raste aktive janë 807. Arrestohet autori i dytë i dyshuar për vrasjen e biznesmenëve Bujar Lika dhe Paulin Gjergji një muaj më parë në Kurbin. Eduard Lama është paraqitur me plag në një spital në Tiranë dhe mjekët kanë njoftuar policinë në pranga edhe mjekët që e kuruan. Mediat italiane kritika qeverisë dhe kryeministrit Rama për sjelljen ndaj biznesit, teksa nga njëra anë dërgon mjek për të ndihmuar, nga ana tjetër godet biznesin italian me taksa të larta, shkruan prestigjioza Il Giornale. Sipas kësaj gazete, Shqipëria jo vetëm s'ka politika nxitëse për investitorët e huaj, por edhe po i largon ata. 104 persona janë zhvilluar me armë zjarri në Chicago, 14 prej tyre kanë mbetur viktima, me secilve 5 fëmijë. Ju përshëndes të gjithëve, ritakohemi së bashku në këtë edicion informativ në Syri Televizion. Unë jam Armela Ferko. Ish kryeministri Berisha i ftuar në emisionin Çimpeka Live në Syri Televizion ka deklaruar se Luzim Basha do të jetë kryeminister i ardhshëm i vendit. Berisha tha se deri më tani Basha po bën mirë duke vlerësuar aksionin e tij në terren. E megjithatë, ka sugjeruar që opozita dhe Partia Demokratike duhet të hapin partinë për elitat shqiptare në diasporë. Zotë Berisha, a e shikoni Luzim Bashën, jo dëshirë, a e shikoni realisht Luzim Bashën kryeministër në vitin 2021? Unë nuk kam dyshim që do jetë. Nuk kam asnjë dyshim që do jetë, që Edi Rama i ka. Unë shpresoj që të mos shkojë në zgjedhje Edi Rama, por që në zgjedhje nuk ka shanse Edi Rama. Ky ishte mendimi i kryeministrit Sali Berisha lidhur me kryedemokratin aktual Luzim Basha. Gjithashtu, gjatë deklaratave të tij në emisionin Çimpeka Live, ish kryeministri Berisha deklaroi se opozita i ka menaxhuar shumë mirë negociatat për marrëveshje në Këshillin Politik. Unë mendoj se e menaxhoi opozita shumë mirë dhe mendoj se opozita dhe unë, e kam pushtet në mendin tim, sa s'kam ndonjë rol aty, por që opozita bëri gjë më të madhe, që u kyç në u angazhuar në mënyrë më serioze në atë pikë. Që ajo duhet ipte kontributin që Shqipëria të mos digjej për reformën zgjedhore. Me gjitha të ish kryeministri dhe ish kreu i Partisë Demokratike, sugjeron hapjen e Partisë Demokratike. Vetë, unë vlerësoj të vendimtimin që ka marrë. Ka qenë pozitiv. Merë një moment, më t'i marrë me rrallë. Iku Arben Imami. Po Arben Imami u bërë një nga bashkëpunëtorët e mi më të çmuar. Qoftë në kabinet, qoftë ministër, gjenë spollën. Po ka nga ta Shqipërinë digitale. Bashkëpunëtorët tuaj që kanë zgjedhur Ramën tani, për shkak të vend bashës. Zgjedhja. Zgjedhja. Duhet ta ndjekë zoti Basha këtë që më doqë që ti marrë për shkak të Josefina Topalli të investimi vetë. Tani, unë po flasë për vetën time. Zoti Basha nuk duhet të japëm këshilla as kujt nga me kamera. Po me pyetë të rinë bindur që unë stëm gjëtë jetë për shkësa. Gjithashtu Berisha ka komentuar dhe aksionin e Bashës në teren, duke u shprehur se është gjëja e duhur, ndërsa tha se kjo gjë e frikson Edi Ramën. Unë mendoj se po bën gjën e duhur, qoftë me takimet që po e çmend Edi Ramën, se Edi Rama takohet vetëm me zyrtarët e vet ka frikë mu takue, dhe e ke marrë veshtia po jo që tani në kryeministri është zboshatis. Ma dezinfektimit të mëshëm është bërë është kryos një situatë. Po e kam të konfirmuar këtë. Po një situatë të mëshëm. Në korridorët e Rama nuk kalon asë njëri. Po e shka, po. Kurse kure shefaj që këtë takohet me njërëz a i qmemët atje, edhe kjo karansi se duhet përdorë të gjitha format e luftës kundër kundërshtarit përfshi dhe këte psikologjikën. Dhe Luzim Basha po ja bërë këte. Nga na tjetër, që është vërteta,
pozicion ndërkombëtar i opozitës është forcuar. Ka ndryshuar. Është forcuar, qartësisht, domethënë, këtë mund t'ja them me siguri, është forcuar sepse është kuptuar që opozita është transparente. Ish-kryeministri Berisha theksoi se opozita do të jetë forcë fituese në zgjedhjet e ardhshme. A mund dalë Partia Demokratike, partia e parë përballë Partisë Socialiste? Kjo është pyetja më konkrete. Absolutisht po. A keni sondazhe? Sondazhe unë këtë reja nuk kam. Por sondazhet e përparme e nxirrnin opozitën shumë pikë përpara. Mëtej Berisha ka komentuar dhe punën e ambasadores amerikane Jurikim për të cilën tha se deri më tani ka pasur sukses, pasi ishte merite saj arritja e marrëveshjes në Këshillin Politik. Zonja Kim, me sa këm pa unë... Si u duket fillimi saj? Si u duket fillimi saj? Fillimi saj me këte ishte sukses. Me këte marrëveshje, që së mund të mjë, ishte sukses, Anton, pa marrësisht se të pëlqen kur shef se... Po kur ka një kryeministër që bëhet penges kryesore, ata u përpoqen dhe zhbllokuan situatën. Në fund Berisha foli dhe për reformën në drejtësi duke u shprehur se ajo duhet rishikuar sipas rekomandimeve të Komisionit të Venecias, duke sugjeruar që në këtë proces të merren konstitucionalistë ndërkombëtar. Venecia thotë se është domosdoshme që të rishikohet reforma. Si veprohet në këtë rast? Në këtë rast nuk ne duhet marr konstitucionalistë të vëllai. Merr ka Europa, ka Shtetet Bashkuara, merr konstitucionalistë ulën ata. Kryetari i Partisë Demokratike Lurzim Basha është ndalur në turin e tij të takimeve në zonën e Elzalbastarit. Nga kjo zonë, Krye Demokrati ka shigjetuar Kryeministrin Rama, që nuk është në ndim të fermerve, duke vënë theksin se bujësia do të jetë prioritet i Partisë Demokratike. Pra kjo është Shqipëria reale, këto janë hallet reale të njerëzve, dhe jo projekcionet me 3D, apo filmat me regji qendrore. Dhe vërteta e dhimshme që tregon Petriti është që gjithë femërat shqiptare janë të braktisur nga kjo qeveri. Nuk kanë marrë dhe nuk marrin asnjë lloj përkraje. Kur flet për të ulë çmimin e inputeve, për të ulë çmimin e plerave, çmimin e farave, Petriti ka fjalën për atë që njihet si subvencione. Subvencioni është pikrisht pagesa nga buxheti i shtetit në bazë të prodhimit tek fermerët. Është një praktikë që ndjek tash 50 vjet Bashkimi Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është një praktikë që prej vitesh ndjek Maqedonia e Veriut dhe Kosova, e cila çdo vit në buxhet ka afër 100 milion euro, të cilat i shpërndahen fermerëve në bazë prodhimit, dhe kështu ata jo vetëm arrin të tashesin produktin e tyre në tregun e brendshëm, por edhe ta eksportojnë madje edhe në Shqipëri dhe ta cilin tregjet tona me një çmim konkurues me prodhimet e fermerit shqiptar, sepse fermeri shqiptar nuk merr asnjë lloj mbështetje, përkundrazi. Taksa, fatura, mbi qafën e tyre rëndojnë përveç këtyre dhe padrejtësitë dhe abuzimet nga policitë bashkiake tek tatimore, tek inspektorët, si t'ia nxjinin jetën fermerit shqiptar. Kjo është situata në Elzalbastar, kjo është situata që pam para pak ditësh në Ndroq, kjo është situata në Veri, kjo është situata në Jug. Gjysma e shqiptarëve, gjysma e qytetarëve të Republikës Shqipërisë jeton me aktivitetin bujqësor. Janë lënë totalisht në harresë. Jo vetëm s'kan marr asnjë qindark, po asnjë qindark gjatë periudhës Covidit. Gjysma popullsisë është përjashtuar në blok, a thua se janë qytetarë të vendit, a thua se nuk paguajnë taksa, nuk paguajnë TVSH, nuk ja masin kokën me pe për çdo gjë që bëjnë, por më të mëshmi është që kjo nuk është një përjashtim, është e vërteta e 7 viteve të kësaj qeverisje, braktisje totale, harres totale. Ndalemi në vijim tek një ngjarje shënuar në qytetin bregdetar të Vlorës, bëhet fjalë për një pako të dyshuar me lënd eksplozive në një automjet, tip BMW X3 në lagjen Kushtrimi dhe një mjet që dyshohet që është në pronësi të një gruaje. Gjithsesi, të tjera detaje përcjell në këto momente kolegu Enrico Gabaj. Enrico, përshëndetje. Përshëndetje, atëherë rreth mesditës ditës së sotme, pra rreth orës 12:30, policia është lajmëruar se në pjesën e pasme të një makine tip BMW X3, ashtu dhe siç ju sapo e përmendët, në pjesën e saj të pasme dyshohet se ishte një pako
dhe e vendosur pra lënd shpërst, lënd plasës e teritorit. Në momentet, në njëherë, është kam bërritur policia dhe unë më nëndu të qytetit të Vlorës dhe kam bërë një rrethim të të gjithë të zonës, kam dërtuar dhe perimetin e sigurisë më pas e kam konfirmuar pra se lënda plasës e vendosur në automjes ishte një lënd teritori. Nuk, ata nuk kanë mundu të ndry vetë për formatu nga qyteti Vlorës, kështu që janë kërkuar të vini forcat gjenjere të cilat kanë ardhur nga krye qyteti, e më pas e kanë konfirmuar dhe kanë vendosur automjetin duke e vendosur në komisariat, pra, basi ashtë e kanë konfirmuar dhe forcat gjenjere, lënda ishte një lënd plasëse, por pas telekomanda e pas përstyrme shme nga distanta. Në të gjithë zonën aty ku është gjetur automjeti, bëhet fjalë për hyrjen e rrugës transballkanike, është një rrugë e cila tashmë ka disa vite që është ndërtuar pranë para burgimit në qytetin e Vlorës, janë mbledhur të gjitha pamjet filmike të kamerave të sigurisë në të gjithë zonën dhe kërkohet për persona të cilët mund të kenë bërë vendosjen e kësaj lënde plasë. Në fakt automjeti është në pronësi të një femre dhe bëhet fjalë për të ngjarje që është regjistruar ditën e sotme rreth mesditës. Deri më tani nuk ka persona të dyshuar për sa i përket kësaj ngjarje, edhe pse janë mbledhur të gjitha tashmë kamerat e sigurisë dhe të gjitha filmimet për sa i përket kësaj zone. E qartë, sigurisht do të mbetemi në kontakt për të mësuar më shumë detaje. Faleminderit Enrico. Faleminderit juve. Ecim atë me edicion. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë dhe Financave miratoi kandidaturën e Arben Sheut, i propozuar nga Presidenti i Republikës Ilir Meta për postin e kreut të kontrollit të lartë të shtetit. Me 15 vota pro, Komisioni ja kaloi emrin e Sheut për miratim seancës plenare. Majoranca është bindur më në fund për të miratuar kandidaturën e 4 të propozuar nga Presidenti Ilir Meta për kreun e kontrollit të lartë të shtetit, duke i kaluar seancës për votim emrin Arben Shehut. Me 15 vota pro, Komisioni Ekonomisë miratoi emrin Arben Shehut për postin e kreut të KLSH-s, duke i lënë fjalën e fundit kuvendit. Dy antar votuan kundër, një abstenoi dhe 15 të tjerët votuan pro që kjo kandidaturë në bazë të nenit 100 kjo kandidaturë që është zoti Arben Sheu në bazë të nenit 111 të rregullores të vendosi të çohet në seancën e ardhshme të kuvendit për vendimarrje të mëtejshme. Në dekretin propozues, Presidenti Meta e cilësoi Arben Sheun si njohës shumë të mirë të legjislacionit, me njohuri dhe certifikimet në fushën ekonomike dhe përvojën akademike profesionale mbi 16 vjeçare. I pranishëm në mbledhjen e Komisionit e Ekonomisë, Sheu prezantoi edhe platformën e tij për drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit. Shmangja e një klime të ndëshkimeve, kjo mendoj që është shumë e rëndësishme. Unë mendoj se klima e bashkëpunimit duhet jetë në praktikë dhe jo në planin teorik, bashkëpunimi për të parandaluar të gjitha problematikat në skelet e ligjit në këtë drejtim. Më herët kuvendi rrëzoi tre kandidatura të presidentit për kreun e KLSH-s, Petra Çmilon, Vitore Tushën dhe Bahrisha Shirin. Mediat italiane kritika qeverisë dhe kryeministrit Rama për sjelljen ndaj biznesit, teksa nga njëra anë dërgon mjek për të ndihmuar, nga ana tjetër godet biznesin italian me taksa të larta, shkruan prestigjioza Il Giornale. Iljornale.it ka akuzuar kryeministrin shqiptar Edi Rama, i cili sipas këtij shkrimi ka goditur investitorët italianë në Shqipëri. Me 19 shtator të vitit të kaluar, kryeministri shqiptar Edi Rama nga fjera de Levante në Bari nuk përdori asnjë fjalë për të tërhequr investitorët italianë në tokën e shqiponjave, kështu shkruan prestigjioze italiane. Më pas kohëve 19 gjunjëzoi Italinë dhe qeveria e Tiranës dërgoi mjek që të ndihmonin dhe përballonin sëmundjen për të treguar miqësinë e saj me shtetin fqinj. Por pas pandemisë, një surprizë e keqe goditi kompanitë italiane në sektorin e energjisë, të cilat vitet e fundit kanë vendosur të punojnë në anën tjetër të Adriatikut. Ka shumë veçanërisht në VM dhe ata i shesin energjisë qeverisë.
Llogaritja e çmimit të energjisë së prodhuar nga individet privat, 16% e kërkesës kombëtare në vitin 2019, është vendosur në fillim të vitit me një prolllogaritje me indeksin e bursës hungareze dhe kurset e kombimit euro-lek. Ky është ndryshimi i tretë i një anshëm i imponuar nga qeveria shqiptare ndaj investitorëve në sektorin e hidrocentraleve. Qeveria shqiptare mund të rrisë taksën mbi fitimet për kompanitë nga 15% sot në 17 deri në 20%, duke irrituar kështu skemën e lehtësimit të taksave që preku kompanitë energjisë. Duke ekzistuar kështu frika për monopolizimin e këtij tregu, presidenti i Konfindustrial Albania, Sergio Fontana, ka kërkuar nga qeveria shqiptare një standardizim evropian. Ne jemi në dispozicion për të ulur në një tryezë diskutimi me kryeministrin Rama. Shqipëria duhet të bëjë gjithçka për të bërë investime tërheqëse, duke rregulluar me të gjitha aktorët e çmimeve të energjisë që lejojnë që këto investime të mëdha të jenë gjithashtu të besueshme. Shqipëria ka një thesar të katërt që meriton të shfrytëzohet, pasi energjia e gjelbër, por që e gjithë kjo të jetë e mundur, Shqipëria duhet të vendosë rregulla të standardit evropian. Ky nuk është shkrimi vetëm që mediat italiane kanë bërë kundër qeverisë Rama për shkak të sjelljes ndaj bizneseve të huaja. Situata e kriminalitetit me kultivimin e kanabisit apo ndërhyrja brutale tek teatri kombëtar kanë gjetur hapësira të mëdha në mediat e vendit fqinj. Ardian Vorani ishte antar i gjykatës së lartë përmes një letre dërguar zëvendës kryetares së KED-s, Vitore Tushi, dhe antarëve të tjerë ka pranuar largimin nga posti 12 ditë pas vendimit të KLG-s. 12 ditë pas vendimit të Këshillit të Lartë të Gjyqësorit, i cili vendosi përfundimin e mandatit të Ardian Dvoranit si antar i gjykatës së lartë dhe kreu i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Dvorani ka pranuar largimin nga ky post, por nuk ka kursyer akuzat drejt kreut të shtetit Ilir Meta, si dhe Këshillit të Lartë të Gjyqësorit. Në një letër drejtuar zëvendës kryetares së Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, Vitore Tusha, dhe antarëve të tjerë të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, ai kërkon që të vazhdojë puna për kandidatët për gjykatën kushtetuese. Do të kërkoja nga zëvendës kryetaria KED-s 2020 Vitore Tusha, si edhe nga antarët e tjerë të këshillit të vlerësojnë me njëherë të gjitha këto rrethana, të marrin nismat përkatëse dhe të kryejnë veprimet e nevojshme paraprake për njoftimin e kandidatëve lidhur me relacionet e përgatitura për gjetjet në procedurat e verifikimit të kandidaturave të tyre, si edhe për të përcaktuar me njëherë thirrjen e mbledhjes së KED-s me renditë shqyrtimin e gjetjeve në procedurat e verifikimit të kandidaturave për një vend vakant, vakance parakoshme, të shpallura nga secili organ emërtese, ku vendi dhe presidenti i Republikës. Në letrën e siguruar nga Syri TV, Dvorani thotë se kërkesa e bërë nga presidenti në datën 10 prill për mbarimin e mandatit të tij ka patur si efekt pezullimin e veprimtarisë së këtij organi. Në datën 11 qershor 2020, KLG ka dalë me një vendimarrje për këtë kërkesë të presidentit të Republikës. Vendimi përkatës ende nuk është zbardhur dhe vetmja gjë e bërë publike është se KLG ka vendosur që gjyqtarit Ardian Dvorani i ka mbaruar detyrimit të ushtrojë detyrën e gjyqtarit të gjykatës së lartë. Kjo lloj vendimarrje, e cila në vlerësimin tim është haptasje e palishme, pavarësisht vlerësimeve që po bëj për mundësinë e ndjekjes së kundërshtimit sipas ligjit, sjell si efekt jo vetëm pengesën që të ushtrojë funksionet e gjyqtarit dhe zëvendës kryetarit të gjykatës së lartë, por njëkohësisht së paku edhe mosqenien time në funksionin e kryetarit të KED-s. Në fakt, sipas ligjit, efektet e plota formale të këtij vendimi të KLG-s vijnë vetëm me njoftimin që duhet të më bëhet për vendimin e arsyetuar të KLG-s për të mos shtuar më tej antikushtetueshmërinë ekzistuese të procedurës së ndjekur deri më tani dhe të vendimarrjes. Ky vendim i KLG-s duhet të jetë i arsyetuar sepse ndryshon në thelb statusin e një gjyqtari duke më ndaluar të vijojë ushtrimin e detyrës së gjyqtarit të gjykatës së lartë. Këshilli i lartë i gjyqësorit më 11 qershor 2020 vendosi të shkarkonte Ardian Dvoranin si antar i gjykatës së lartë, duke mbështetur kërkesën e presidentit Ilir Meta për deklarimin e mbarimit të mandatit. Pasi e shkarkoi, Këshilli i lartë gjyqësori kërkoi Ardian Dvoranit të paraqesë kërkesën nëse dëshiron të jetë gjyqtar në apel. Prokuroria e posaçme do të nisë hetimet për të gjithë ish prokurorët dhe ish gjyqtarët të cilët janë shkarkuar. Sipas njoftimit, SPAK do të hetojë nëse pasuria e ish zyrtarëve të drejtësisë është vendosur nga korrupsioni apo nga veprime kriminale. Prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka tërhequr dosjet e ish antarëve të gjykatës kushtetuese dhe të gjykatës së lartë të shkarkuar nga procesi i vettingut. Burime nga prokuroria e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit bëjnë të ditur se verifikimet për ish gjyqtarët do të bëhen për të parë nëse ata kanë kryer pastrim parash, korrupsion apo fshehje të pasurisë për shkaket e të funksionit që kanë mbajtur.
Prej fillimit të procesit të vettingut nuk kanë qenë të pakët gjyqtarët nga gjykata kushtetuese dhe ajo e lartë që janë shkarkuar nga procesi vettingut ose janë dorëhequr, gjë që solli mos funksionimin e këtyre dy institucioneve të larta të drejtësisë. Burimet bëjnë të ditur se nga gjykata kushtetuese, nga prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, do të verifikohen Fatos Lulo, Fatmir Hoxha, Ganit Dizdari, Altin Xhoxhaj dhe Bashkim Dede, ndërsa nga ish antarët e gjykatës së lartë do të shqyrtohen Admir Tanza, Tom Dreca, Artan Borici, Artan Zeneli dhe Xhezahir Zaganjori, të gjithë të shkarkuar më herët nga procesi i vettingut. Një ditë pasi Parlamenti Europian diskutoi mbi situatën aktuale në Shqipëri, ish-ministra e Integrimit Klede Gjosha në një prononcim për Syri Televizion ka theksuar se rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Europian është vështirësuar dhe është ndarë nga ajo e Maqedonisë së Veriut. Për ish-ministrin e Integrimit Klajda Gjosha, diskutimi i zhvilluar për Shqipërinë në Parlamentin Europian një ditë më parë tregoi se Bashkimi Europian ishte mjaft i drejtë për drejtë me akuzat ndaj qeverisë Rama. Në një intervistë për Syri Televizion, Gjosha deklaroi se Shqipëria ka një rrugë të vështirë drejt familjes europiane pasi ka marrë një po të kushtëzuar. Dhe unë nuk e shoh të thjesht çelje negociatave për Shqipërinë, në vërtet kemi një po në parim. Por kjo po në parim tashmë është e kushtëzuar me gjykatën kushtetuese, me gjykatën e lartë, me reformën zgjedhore, është ndarë në momentin ku Maqedonia e Veriut mori një po për negociatat dhe tashmë po punohet si për kuadrin negociues, ashtu edhe për konferencën e parë ndërqeveritare. Ish-ministra komentoi për grupin negociator i cili do të jetë përgjegjës për zhvillimin e bisedave të aderimit në Bashkimin Evropian. Çështja është unë gjithmonë kam kërkuar që krye negociatorit të zgjidhej me konsensus. E kam thënë këtë sepse është mirë që kur të zgjedhim një krye negociator, ai të jetë aty dhe në momentin që ndron qeveria. Unë do të kisha dëshiruar që këtij ekipi të bashkoheshin ekspertë të jashtëm, njerëz akademik, njerëz nga biznesi, nga media, do duhej që ekipi të ishte shumë herë më i zgjeruar, i trajnuar për të negociuar. Gjosha u shpreh se nëse reforma zgjedhore do të griset nga ana e kryeministrit, Rama atëherë do të dëmtojë më shumë imazhin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Unë nuk besoj se mund të griset, dhe do ta quaja shumë të rëndë për Shqipërinë, për mënyrën se si do të shkohet në zgjedhje për qytetarët shqiptar, për votën e tyre, për mundësinë për të zgjedhur, dhe nga ana tjetër për imazhin e Shqipërisë në BE. Arrestohet autori kryesor i vrasjes së biznesmenëve Bujar Lika dhe Paulin Gjergji një muaj më parë në Laç. Në pranga ka rënë Eduard Lama, i cili ka qenë i plagosur në këmbë. Eduard Lama është personi i dytë i arrestuar për atentatin e ndodhur në 30 maj në Laç, ku humbën jetën dy biznesmenët Paulin Gjergji dhe Bujar Lika. Ndërkohë, policia njoftoi zyrtarisht se në kërkim janë shpallur dhe tre personat e tjerë si bashkëpunëtorë në ngjarje. Lama ju identifikua nga provat e gjetura në vendin e ngjarjes si gjurmë të gjakut dhe më pas familjarët e tij janë mbajtur në vëzhgim me qëllim gjetjen e të riut. 30 vjeçari i cili ka në përdorim edhe një identitet të dytë, atë të Leandro Simonit, ka qëndruar në Tiranë të një afërm dhe më pas ka kërkuar ndihmë mjekësore pasi plaga e marrë në këmbë ishte infektuar. Ndërkohë policia arrestoi edhe dy mjek, Besim Lama dhe Viktor Marku, që nuk denoncuan për mjekimin e Lamës. Ata akuzohen për pengim të zbardhjes së të vërtetës dhe moskallëzim krimi. Më herët policia ka arrestuar edhe shtetasin Kreshnik Tusha si një nga personat që ka marrë pjesë në atentatin ku mbetën të vrarë nga breshëria e plumbave, Bujar Lika dhe Paulin Gjergji në një hotel në Laç. Nga dosja hetimore rezulton se dëshmitar të ngjarjes janë edhe fëmijët e biznesmenit Paulin Gjergji. Hetimet për ngjarjen vazhdojnë ndërsa në kërkim janë edhe tre persona të tjerë, një prej tyre pjesëmarrës në përplasjen me armë. Burime thonë se hetuesit janë duke ngritur dyshime për pjesëmarrje në grup kriminal të këtyre personave. Ndërkohë burime konfirmojnë se Lama ka precedent penal në Itali për drogë dhe vjedhje. Baba i tij është Simon Lama nga Sanxhaku dhe ka në pronësi një fabrikë salami. Lama është fqinj me pronarin e hotelit ku ndodhi vrasja Aria Lamani. Gjykata e Tiranës ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për Viktor Markun, të arrestuar për ekzekutimin e hekurambillës. Marku ka mohuar krimin duke deklaruar se ditën e ngjarjes ka qenë në mal të zi. Arrest në burg është masa e sigurisë dhënë nga gjykata e Tiranës për Viktor Markun, i cili sipas policisë dhe prokurorisë është i dyshuar i kryesor si autor i vrasjes së hekurambillës në komunën e Parisit.
Vendimi i gjykatës për masën e sigurisë është marrë pasi prokuroria ka paraqitur në seancë dokumentat e autoriteteve të Malit të Zi, sipas të cilave shoqërimi i Markut është bërë me kërkesë të Interpol Tiranës. Vet Viktor Marku në seancën e ditës së hënë e ka mohuar të ketë lidhje me atentatin që i mori jetën e Kurambillës, duke thënë se ai ka qenë në Malin e Zi, ku ka qëndruar dhe punuar rregullisht. Viktor Marku rezulton të ketë udhëtuar drejt Malit të Zi në muajin janar dhe nuk ka regjistruar hyrje dhe dalje të tjera në sistemin TIMS. Por nga ana tjetër, prokuroria pretendon se një dëshmitar nga Shkodra ka deklaruar se është takuar me Markun për t'i dhënë makinën me qira. Për vrasjen e Kurambillës, në burg është lënë edhe nipi i Viktor Markut, Sebastian Mali, për të cilin policia thotë se është fiksuar nga kamerat në zonën e ngjarjes, por i riu ka mohuar të ketë lidhje me ngjarjen, duke thënë se në zonë ka qenë pasi do të shkonte në qendrën tregtare për të bërë pazar. Mbrëmjen e 11 majit në lagjen e komunës së Parisit në kryeqytet u ekzekutua Hekuran Billa. Billa kishte marrë pjesë në vitin 2006 në vrasjen e vllajit të Viktor Markut në Angli, Prel Markut. Ndërko, prokuroria ka nisur hetimet pas denoncimit për abuzim seksual nga Adriana Berisha, e cila jetonte në shtëpinë e fëmijës në Shkodër. Syri Televizion ka zbardhur kallëzimin penal, ku ajo akuzon disa persona për abuzim në kohën kur ishte ende e mitur, ndërsa thekson se u shfrytëzuar për prostitucion nga një personazh i botës së krimit. Detajet të tjera dalin në dritë nga abuzimi seksual me jetimin Adriana Berisha, e cila jetonte në shtëpinë e fëmijës në Shkodër. Pas më shumë se një dekade, shtetasi Adriana Berisha kallëzoi në komisariatin nr. 6 në Tiranë disa persona që pretendon se kanë abuzuar seksualisht dhe më pas shfrytzuar për prostitucion. Ndërkohë, burime i konfirmoi Syri Televizion se prokuroria e Shkodrës ka nisur zyrtarisht hetimet për këto pretendime për akuzën e marrëdhënies seksuale me dhunme të rritura. Syri Televizion ka siguruar kallëzimin penal të bërë nga Berisha, ku ajo pretendon se historia abuzimeve ka nisur në shtëpinë e fëmijës dhe personi i parë që akuzon është roja institucionit dhe një nga kujdestarët e shtëpisë së fëmijës. 28 vjeçaria thotë se për ngjarjen mund të flasin edhe vajzat të tjera që kanë qenë në këtë institucion. Ndërkohë që akuzat janë edhe për një mësues tjetër, për të cilin gjithashtu thuhet se mund të dëshmojnë edhe vajzat të tjera. Historia e abuzimeve seksuale sipas 28 vjeçares ka vazhduar me shfrytëzimin e saj për prostitucion nga shtetasit me inicialet SB, LB dhe RB. Ndërkohë Berisha në kallëzimin e saj përmend me emra shumë persona, ndërta edhe Frederik Tatën, person me precedent penal në fushën e shfrytëzimit të prostitucionit. E reja thotë se është mbajtur e mbyllur në një hotel ku i çonin klient përgjatë vitit 2008 deri në momentin që është arratisur. Ndërkohë abuzimi fizik dhe seksual si pasaj ka vazhduar deri në vitin 2013. Pas arratisës, Adriana Berisha thotë se ka shkuar në polici, ku pretendon se fillimisht është ngacmuar nga shefi i policisë Izmir Duraku, dhe disa orë më vonë ai e ka marrë në makinë dhe në nënkërcënimin e armës ka abuzuar me të. Por ky pretendim i Berishës duket se u rrëzua nga hetuesit, që disa orë pas shoqërimit, dy javë më parë, e liruan Durakun pasi nuk ka prova në përfshirjen e tij. Siç i tha edhe një burim nga grupi hetimor Syri Televizion, koha e gjatë që ka kaluar mund të ndikojë në mosbardhjen e plotë të ngjarjeve të pretenduara nga 28 vjeçarja për mungesë të provave shkencore. Ndërkohë që prej disa ditësh, prokuroria e Shkodrës është duke kryer veprime hetimore dhe ka regjistruar procedimin penal. Një familje me origjinë shqiptare në Greqi ka denoncuar dhunën ndaj fëmijës së tyre. Fëmia 12 vjeç ka rënë pre e dhunës prej racizmit. Një 12 vjeçar me origjinë shqiptare ka rënë prej e dhunës në Greqi. Mediat lokale kanë raportuar dhunën duke e veshur me motive të forta racizmin ndaj shqiptarëve. Në pamjet që janë publikuar dhe nga mediat greke, shihet se si një 12 vjeçar me origjinë shqiptare është thirrur në tokë dhe goditet nga një burr. Dëmbëdhjet vjeçari ka treguar për media se ai ka qenë duke shëtitur me biçiklet kur është sulmuar nga babai i shokut të klasës së tij. Familja e nxënësit shqiptar të klasës së 6 e quan këtë sulm racist dhe kërkon dëshkimin e autorit. 12 vjeçari dhe shoku i tij i klasës shpesh kanë dallime edhe brenda shkollës. Fëmia ka lindur në Greqi, ku prindërit e tij, të cilët vinë nga Shqipëria, kanë jetuar prej 30 vitesh atje. Motej ka treguar se si vazhdimisht kishte qenë prej dhunës dhe diskriminimit prej origjinës së tij. Pas sulmit, nxënësi u dërgua në spitalin e fëmijëve, ku zbulua se vuante nga një frakturë në qafë. Prindërit e fëmijës shqiptar shprehen se po mendojnë që të ndërrojnë shkollën e djalit pikërisht për shkak të sulmeve të vazhdueshme që ata po ndeshin. Kemi përfunduar së bashku, të gjitha zhvillimet e fundit nga bota e sportit vinë pas pak me kolegen Enkeleda Zeko. Miru të kofshim nesër.
Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në hapësirën sportive këtu në Syri Televizion për zhvillimet më të fundit nga sporti në vend dhe botë. E mërkura do të rikthejë ndeshjet e kthimit të çerek finale të Kupës së Shqipërisë. Tirana udhëton në Lezhë pas fitores 5-1 në një ndeshje që do të jetë më shumë një formalitet, ndërkohë që Kuksi pret Apollonin. Të hapura mbeten sfidat e tjera, Skënderbeu Bylis dhe Teuta Vllaznia. Mesjava rikthehen futbollin shqiptar në fushën e lojës. Të mërkurën rikthehet Kupa e Shqipërisë me sfidat e kthimit të fazës çerek finale, ku katër ekipe do të kërkojnë të shkojnë në fazën tjetër të kompeticionit të dytë për nga rëndësia në vend. Tirana Emanuel Ekboz do të udhëtoj drejt Lezhës për të përballur me Beslidhjen me Bardhë Blut që tashmë janë thuajse të kualifikuar pas fitores 5-1 në sfidën e luajtur në Selman Stermasi pak ditë më parë. Duke parë rezultatin e sfidës së vajtjes, pritet që tekniku Ekboz në sfidën e së mërkurës tu jap më shumë hapësirë lojtarëve, të cilët nuk kanë luajtur shumë në kampionat. Kështu Tefik Osmani pritet të zbresë në fushë nga minuta e parë në qendër të mbrojtjes së bashku me Çelhakën dhe Oxhallarin, i cili është i skualifikuar për sfidën e radhës në kampionat. Një vend në formacion pritet të zënë edhe Alilia Asani, të cilët së bashku me Morinën mund të mbështesin Dungën në majën e sulmit. Sa i përket Portës, Ilion Lika mund të qëndroj pushim për t'i lënë vendin Edvan Bakajt. Nga ana tjetër, të Beslidhja do të kërkojnë të bëjnë një përmbysje të çmendur, por edhe tifozët më të flak të klubit lezhjan vështirë se mendojnë diçka të tillë. Kuksi është skuadra tjetër që ka hedhur një hap drejt gjysmëfinaleve pas fitores në takimin e vajtjes në Fier ndaj Apollonisë. Verilindorët fituan 2-1 në sfidën e parë, ndërkohë që ndeshja e kthimit nuk gjen një ambient të qetë në kampin e skuadrës së drejtuar nga Urges Shehi. Humbja në kampionat ndaj Laçit ka nxjerrë në pa problemet e pagave me lojtarët që kanë bojkotuar stërvitjen e ditës së hënë. Një fakt të tillë do të kërkojnë që ta shfrytëzojnë miqt nga Fieri, që do të përpiqen të bëjnë përmbysjen e madhe, por të realizueshme. Në Durrës, Teuta do të presë Vllaznin me bregdetarët më të favorizuar për të kaluar më tej, pas barazimit 2-2 në sfidën e parë të zhvilluar në Loro Boriçi. Teuta vjen në këtë sfidë pas fitores së thellë 5-1 në Gjirokastër ndaj Luftëtarit, ndërsa Vllaznia pas humbjes ndaj Tiranës në kryeqytet 3-0. Një sfida hapur sa i përket kualifikimit mbetet ajo me Skënderbeut dhe Bylis. Takimi i parë përfundoi 1-0 për ballë Shiotët, ndërkohë që Korçarët do të kërkojë që ta përmbysin këtë rezultat në fushën e tyre. Të dyja këto skuadra u përballën edhe në fundjavë me njëra tjetrën në sfidën e vlefshme për javën e 30 të kategorisë superiore, ku Bylis triumfoi sërish po 1-0. Mbrojtësi i Skënderbeut Jorgo Meksi me shumë gjasa mund ta ketë mbyllur këtë sezon. 25 vjeçari dëmtoi ligamentin e kryqëzuar të gjurit të majt në fushë në sfidën e fundjavës ndaj Bylis dhe pritet të qëndrojë larg fushave për më shumë se një muaj. Sfida ndaj Bylis mund të ketë qenë e fundit për lojtarin e Skënderbeut Jorgo Meksi për këtë sezon. Mbrojtësi djathtë pësoi një ndërhyrje të rëndë nga ndreca në minutat e fundit të takimit të zhvilluar në Ballsh. Ekzaminimet e para mjekësore kanë treguar se 25 vjeçari ka pësuar një dëmtim të ligamentit të kryqëzuar të gjurit të majt. Për momentin, mbrojtësi korçar nuk rrezikon një ndërhyrje kirurgjikale, por rikuperimi i tij nëpërmjet terapive pritet të kërkojë një kohë të gjatë. Për momentin thuhet se Meksi mund të qëndrojë një muaj larg fushave të lojës, por kjo periudhë mund të zgjat edhe më tepër. Pas humbjes ndaj Bylis, trajneri Skënderbeut Ilir Daja theksoi se nuk ishte disfata e pësuar, lajmi më i keq pas asaj sfide, por pikërisht dëmtimi i një prej lojtarëve më në formë të klubit korçar. Jorgo Meksi po kalonte një moment shumë të mirë në aspektin fizik dhe ky dëmtim ka ardhur në momentin kur ai ishte kthyer në një pikë të fortë për ekipin Bardhëkuq. Dëmtimi mbrojtësit është një problem i madh për teknikun Daja, pasi në krahun e djathtë të mbrojtjes nuk ka alternativë të 25 vjeçarit dhe trajneri tashmë duhet të përshtas me shumë mundësi Asion Dajën në këtë pozicion. Pas takimit të zhvilluar në fundjavë, klubi korçar dënoi lojën e ashpër të lojtarëve të Bylisit, ndërsa u akuzua dhe gjyqtari Klodian Shahini, i cili sipas korçarëve u treguar shumë tolerant ndaj vendasve, duke mos i ndërshkuar për faullat e shkaktuara. Edhe në rastin e ndërhyrjes së ndresës ndaj Meksit, gjyqtari Shahini nuk e ndërshkoi lojtarin vendas me karton, çka solli dhe një reagim të ashpër në stolin e korçarëve. Pas ditën e sotme do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me trajnerin e futbollit Ergys Luga, i cili tashmë drejton Akademinë e Futbollit në Shenzhen në Kinë. Përshëndetje Luga, mirë se vjen në hapësirën sportive në Syri Televizion. Përshëndetje dhe mirë se gjeta. Pyetja e natyrshme që më vjen e para, Ergys, si është gjendja në Kinë tani në këto momente?
Unë kam theksuar dhe më përpara që Kina ka punuar me shumë disiplinë për sa i përket distancave sociale dhe kësaj situatet pazakon që ne u gjendëm. Por ka përsëri punë për të bërë, por si po veprohet me futbollin atje Gys? Ka nisur aktivitetit dhe ju po punoni aktualisht në akademinë tuaj? Këtu doja dilja. Duke e ditur që sporti i futbollit këtu është aplikacioni më demokratik i këtij regjimi komunist në Kinë, nuk jam i surprizuar që e kanë lënë pak pas dore, e kanë lënë si në plan dytë. Si për shembull kampionati i cili është jo pak i vonuar për sa i përket fillimit të tij. Ergys, dua të di diçka në lidhje me transferimin e Lorenz Trashit. Besoj e ke mësuar që Lorenz Trashi tashmë do të nënshkruaj një kontratë 5 vjeçare në Kuwait me ekipin e Al Qadsia, një skuadër ku ju njihni trajnerët dhe keni punuar me ta gjatë kohës të ushtrimit të profesionit tuaj. Çfarë mund të na thoni për këtë transferim, por edhe për njohjet që keni në këtë skuadër? Sigurisht që për ne që kemi punuar në Shqipëri, ishte kampionati i Kuwaitit, është një kampionat jo shumë i njohur, dhe Trashi besoj se do të përballet me shumë panjohura për nga mënyra e përshtatjes, tij në këtë kampionat. Un kam njohje me dy trajnerët, sidomos me zëvendës trajnerin i cili ka punuar këtu me mua në Kinë, dhe më përpara ai ka kontaktuar me mua për shkak sepse ato ishin të interesuar të për një futbollist tjetër shqiptar, nuk është vetëm Trashi i pari, por kam pas interes dhe për Vasil Shkurtaj. Më ka kërkuar opinion më sakt, dhe un patjetër që kam konsideratën më të mirë për Shkurtajn dhe ja sugjerova, por nuk e di pse nuk përfundoi si tratativ. Kur mora vesh për afrimin e Trashit tek ekipi Al Qadsias, nuk hezitova të shkruaj trajnerit dhe ta komplimentoj dhe t'i thoj që duhet din t'a përshtasin, pa tjetër, sepse edhe me ndihmën e atyre, besoj se Trashi do di t'a gjej vendin vetë. Përveç përshtatjes, e konsideroni transferimin e Trashit një lëvizje të mirë për karrierën e futbollistit, apo mund të mbetet vetëm e mirë për çështjet financiare? Pra, ka një kampionat me nivel të lartë, sepse Superliga Shqiptare tashmë vitet e fundit e ka rritur nivelin e futbollit, kështu që mund të konsiderohet një vitrinë e mirë për të kaluar në një kampionat me nivel më të lartë, si për shembull në Europë. Shiko, për nga cilësia e futbollistëve, sepse Kuwaiti tashmë hyn në kampionatin në këtu në Azi, ku unë kam filluar ta njoh dhe pak terrenin se si zhvillohet. Këtu pak a shumë ka një mungesë të cilësisë e informacionit të lojtarëve, por nuk mungon cilësia e trajnerëve. Trashi do të ketë trajner ish ndihmësin e Lopetegut dhe ishë ndihmësin e Santiago Solarit, i cili është trajneri i parë i Al Qadsias. Kurse për sa i përket transferimit të tij, un jam akoma besoj se është tek fati i futbollistit dhe tek momenti i duhur dhe koha e duhur, nëse nuk është kryer një transferim në Europë. Un kësaj çështje avej theksin më shumë. Edhe pse ju tashmë drejtoni në një akademi në Kinën e Largët në Shenzhen, shpesher keni qenë prezent në mediat shqiptare me opinionet tuaja, sidomos gjatë kohës së pandemisë. E keni ndjekur situatën e futbollit në Shqipëri gjatë kësaj periudhe dhe çfarë mendoni për situatën në kampionatin kombëtar me Tiranën që kryeson klasifikimin? Ju keni drejtuar edhe në Superligën shqiptare, kështu që besoj jeni mjaft afër me mënyrën se si zhvillojnë ngjarjet në Shqipëri. Pa tjetër që e kam ndjek
kampionatit shqiptar. Kam ndjekur, me thaj sa kam pasur mundësi këtu nuk transmetohet ndeshjet, por sigurisht që kam qenë pranë kampionatit shqiptar gjithmonë dhe me opinionet e mia patjetër. Duhet thënë që kampionati shqiptar vazhdon tradita e tribunave, vazhdon dhe është e pranishme çdo vit, duke elektrizuar edhe më shumë atmosferën me këtë situatë pandemie pak si të ndryshme. Ka qenë një kampionat i cili ka treguar konkurrencë nga ana nga skuadrat që të cilat kanë mundur, them që kanë mundur njëra tjetrën. Më pas Tirana nisi shkputjen dhe ndeshja Laçi-Kuksi ishte ajo që vendosi kampionatin. Kjo është një rezume me ajsa, kam parun, do më thonë. Dhe me shumë vënd, ndoshta në këndvështrimin tuaj. Ergys, si po punon atje dhe a ke ndërmend sërish të rikthesh futbollit shqiptar të japësh kontributin tënd si trajner? Patjetër që unë këtu po fitoj eksperiencën e duhur, përsa i përket sepse është një eksperiencë jashtë vendit. Plani im është që të vazhdoj dhe disa kohë këtu në Kinë, sepse nuk them që futbolli nuk është si futbolli në Europë ose në Shqipëri, ka shumë diferenca si nga ana tekniko-taktike, ashtu dhe nga ana psikologjike. Por unë ndihem mirë për momentin, jam i lumtur me kushtet ku punoj, jam i lumtur me ambientin në cilin jam, sepse nuk janë vetëm trajnerët kinez, por janë dhe trajnerë nga vendet e ndryshme të Europës, që unë i kam kolegë dhe padyshim që gjithmonë shpërndajmë eksperiencën me njëri tjetrin. Pa e hedhur poshtë dhe Shqipërinë, megjithëse Shqipëria ishte një vend që e preku Euro 2016 për herë të parë, por pa tjetër që kam marrë dhe lëvdatat nga specialistë ndryshëm këtu që na kanë ndjekur dhe kanë ndjekur dhe ecurinë tonë. Dhe pse jo, t'jemi dhe ne konkurent si që janë vendet mëdhaja. Nga të gjithë tashmë në fund, pritet përfaqësimi Shqipërisë në Kupat e Europës. Si e prisni ju këtë përfaqësim duke parë edhe gjendjen dhe nivelin e skuadrave shqiptare? Si ka ardhur puna në Shqipëri, ti themi gjëra të hapur, un shoh shumë largime lojtarë cilësorë, sepse klubet nuk janë shumë të afta që ti mbajnë të lojtarët nga ana financiare. Mora vesh që futbollisti i Teutës Kallaku është transferuar në Poloni në kampionatin polak. Tani nuk po më kujtohen edhe emrat e tjerë, por përgjithsisht lojtarët me nivel mesatarisht të lartë në kampionatin tonë gjithmonë kanë gjetur hapësira jashtë Shqipërisë me synimin për të prekur ekipin kombëtar. Por e mirë është që ato duhet të jenë dhe pjesë e kampionatit shqiptar, sepse i rritet cilësia kampionatit dhe në këtë rast ne përfaqësohemi shumë mirë dhe në Kupat e Europës. Ku Kupat e Europës kërkojnë patjetër lojtarë cilësor, kërkojnë nivel shumë të lartë dhe paraqitje dinjitoze. Un jam pak skeptik, them se Tirana duhet ta e ka siguruar pak a shumë kampionatin, sepse ishte ndeshja Laçi-Kuksi që për mua është 90% ishte ajo që e ndau shapin nga sheqeri, dhe them që Tirana nuk duhet të ndroj trajnerin, absolutisht, tifozët nuk duhet të pranojnë këtë gjë, dhe Tirana, pse jo, ka mundësin dhe me një mercato pikante që kaloi. Do të bëj të mundur sigurisht edhe një përfaqësim dinjitoz në Kupat e Europës. Të falenderoj shumë Ergys Luka për këtë lidhje të drejtë për drejtë në Syri Televizion në hapësirën tonë sportive dhe të mirëpres kurdoherë me opinionet e tua në hapësirat tona dhe në median tonë. Ju përshëndes. Do ishte kënaqësi. Faleminderit.
Ndërkohë ne do të vijojmë me të tjera informacione nga arena ndërkombëtare. Milot Rashica mund të kalojë tek skuadra e Milanit gjatë merkatos së verës. Lajmi konfirmohet nga gjiganti italian Sky Sport, sipas të cilëve lojtari i Werder Bremenit pëlqehet shumë dhe që do ta kërkojë transferimin në Itali. Gjiganti italian Sky Sport shkruan këtë të martë një lajmë të bujshëm sa i përket ardhme së Milot Rashicës. Si pas medias prestigjose, talenti kosovar mund të përfundoj të Milan. Sky Sport shkruan se javën e arshme pritet të ketë një takim mes administratorit të klubit Kuqezi, Gazidis dhe Ralf Ragnik, ku përveç diskutimeve mbi detajet e në shkrimit me Gjermanin, do të flitet edhe mbi futbolistët që pritet të afrohen të Milan në merkaton e verës. Nga tre futbolistët e piketuar nga drejtori i arshëm i Kuqezinjve, është edhe ai talenti të Werder Bremen. 25 vjeçari vlerësohet rreth 30 milion euro nga klubi gjerman, por në rast se Werder bie një kategori më poshtë, diçka që ka shumë gjasa të ndodh, atëherë në kontratën e Rashicës ka një klauzol ku çmimi i tij bie automatikisht në 16 milion euro. Një shifër e tillë nuk është shumë e vështirë për t'u arritur nga klubi italian, ndërkohë që talenti nga Kosova pëlqejet shumë nga Ragnik, që pritet të insistojë për transferimin e tij në Milano. Ndërkohë, përveç Milanit, për Rashicën ka shprehur interes edhe Napoli, por për momentin Kuqezin duken të avantazhuar. Sa i përket dy profileve të tjera të studiuara nga drejtuesit e Milanit, ato janë mbrojtësi Upamecano dhe sulmuesi Patrick Schick. Të dy këta futbollistë janë pjesë e Leipzig dhe pritet që me shumë gjasa t'i bashkojnë klubit italian. Në kampionatin spanjoll të futbollit, dueli Real Madrid-Barcelona gjithmonë ka prodhuar diskutime dhe debate të shumta. Por parakalimi madrilenëve në renditje pas fitores ndaj Sociedad duket se ka ngjallur pa kënaqësi te katalanasit, të cilët akuzojnë për favorizim të arbitrave ndaj kryeqytetasve. Nga ana tjetër, Los Blancos pretendojnë se Barcelona pushon shumë më tepër se ata përpara çdo sfide. Ndizet kampionati spanjoll i futbollit La Liga. Pas vetëm 10 ditësh nga kthimi në fush, polemikat mes Barcelonës dhe Realit të Madridit tashmë janë rindezur. Sa orë pushim bë Reali më shumë se sa Barcelona, sa minuta, nuk dihet nëse ishte një veprim i studiuar në favor të Realit. Tani tereni për përplasjen mes Real Madrid dhe Barcelonës është kalendari dhe VAR me tonin e ankesave të tipit italian. Vetëm se Los Blancos riveshin një rol të dyfisht, duke përfituar nga vari, ata ankohen për një trajtim të paparabartë për pozicionimin e ndeshjeve që sipas tyre ndihmon Barcelonën. Por gazetat katalanase nuk janë dakord, përkundrazi kanë marrë laps dhe letër dhe kanë numëruar gjithçka. Sipas Mundo Deportivo, skuadra Zidane do të pushojë 27 orë më shumë se sa Barcelona mes javës 28 dhe 35. Real Madrid u ankua se duaj të luante kundër Atletik Bilbao në orën 14 të dielën e peskorikut, vetëm 62 orë pasi të ketë përfunduar ndeshja kundër Getafes të njëjtën e dy korikut në orën 22:00. Por sipas një monitorimi të detajuar të orëve të pushimit të grumbulluara mes ndeshjeve, Barcelona mbetet tek 586 orë, ndërsa Real Madrid do të pushojë 613 orë. Për të hedhur benzinë zjarrit ka menduar tekniku i blaugranave Quique Setién, i cili komentoi me sarkazm suksesin e Realit 2-1 në shtëpinë e Real Sociedad. Sipas tij, gjithçka po komplikohet nga gabime serioze të arbitrit, të cilat i kanë kushtuar shtrenjt Barcelonës, që tashmë ka humbur kreun pasi llogaritë ndeshje direkte. Polemikat e shumta kanë në veçantë për golin avantazhit të Realit me penaltinë e Sergio Ramos. Gjyqtari Fernandez dha 11 metrësh, por në imazhet e varit u duk që kontakti mes Vinicius dhe mbrojtësi Diego Llorente nuk ekzistonte. Setienit nuk i pëlqeu episodi në fjalë. VAR është një mjet që mund të na bëjë më të mirë, por është e nevojshme ta përdorim atë dhe të kemi një vizion më të qartë të realitetit. Është e kuptueshme të pyesësh pse disa ndërhyrje rishikohen dhe të tjera jo. Gjithmonë do të ketë polemika dhe probleme, të cilat janë të natyrshme në futboll. Mua, Piqué më është dukur gjithmonë një person shumë inteligjent. Mbrojtësi katalanas Gerard Piqué kohët e fundit kishte parashikuar ndihmat e gjyqtarit në favor të madrilenëve dhe kjo u vërtetua menjëherë në ndeshjen ndaj Real Sociedad. Artur Melo shumë pranë kalimit e Juventus në Serina Italiane. Mes fushori, braziliani Barcelonës duket se është bindur nga oferta e bardezinjve dhe shumë shpejt pritet ketë një marveshje mes dy klubeve. Fjalët e Fabio Paraticit para ndeshjes kundër Bolonjës ishin konfirmimi i asaj që ishte e njohur tashmë prej kohësh. Juve, fale dhe vështirësit për të arritur Jorginhon, ka si qëllim për mes fushën e saj Artur Melon, duke marrë parasysh edhe interesin e Barcelonës për Pjanic. Bosnjaku kishte shprehur një muaj më parë gatishmëri të plot për transferimin në Katalonjë, por përkundër kësaj zyrtarët e Juventusit u deshte përballeshin me refuzimin e brazilianit, i cili nuk dëshironte të linte fanellën e blaugranëve. Tani, situata ka ndryshuar shumë.
Arthur së pari kuptoi se ai nuk ishte përparësi për klubin spanjoll dhe për trajnerin e këtij aktual, Setién. Përveç kësaj, këmbgulja e paraticit dhe oferta e Juventus kanë filluar ta gryjnë. Mundo Deportivo raporton detajet e një propozimi që do t'i lejonte lojtarit të trefishojë përfitimet e tij për 5 vitet e ardhme, duke shkuar nga 3 milionë eurot aktuale në sezon në 7, të cilat ai mund t'i fusë në xhep në Torino. Madje 8 milionë euro nëse marrin parasysh një seri shpërblimesh. Siç shkoi në Spanjë, nëse marrveshja me Spanish dhe Barcelonës është diçka e mbaruar, praktikisht tani duhet të presim vetëm përgjigjen përfundimtare të Arthur. Atëherë hyn në lojë hipoteza e shkëmbimit me një rregullim të vogël në favor të blaugranëve. Tashmë është diskutuar dhe përvijuar gjithçka në mënyrë thelbësore. Rruga duket e shtruar dhe pritet vetëm miratimi i dy trajnerëve, Sarit dhe Setién. Kjo ishte gjithçka për sot, ju falenderoj që na zgjodhët ne për të informuar, takimi i radhës së bashku do t'jetë nesër në orën 18:30 minuta në Syri Televizion. Miropafshim. Mirë, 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 mirë. Nga shpia si jam? Mirë, jam. Shmici jam? Mirë, mirë. Sa ke? Tre. Ti kesh me jetë. Të nga do domatë dhe famshme zatë bastarë, da? Pa. Êshtë varjetet që kultivohet zatë bastarë? Pa. Den babaden, e? Den babaden. E ku e nxirë një menshit? A përsisht ke 20 korigo. Hajtë të shofë mirë në afer du. Me këta mbani, vetëm me këtë domate, për shumë. Mm-hmm. Kjo parcesi shefti mi, se edhe domate jam kushton afërsisht, këtë 200 lekë, me punu vetëm me frezu. Klukimi është shumë i shtretë. Pa. Natë maksë i zitorisit nuk jetë. Plejnat, janë, helmet janë pasigurta. Edhe fare nuk djetë, nuk si të dali, djetë ka dalë për i bretë. Im valet më po ka 4 vjetë. 4 vjetë? 4 vjetë. Mare si në 7.000 lekë. A është për i qështë? Kuta dhe qesh ma para? Veç këtu menusën, jo të gjithë. Veç këtu menusët jam një çon dukën si merret në punë, jeni as e gjon. Me damotën, me damotja tregu më lart. Të shkon turs pra çdo gjë do ta çesh pikë, mund ta